ish kryeministri i Italisë Silvio Berlusconi. Për disa kohësh është ndarë me partnerin e tij 49 vite më të re, Francesca Pascale. Ata i dhanë fund lidhjes së tyre 12 vjeçare shumë miqësisht, kjo sipas mediave italiane. Në një deklaratë Francesca i ka uruar Berlusconit gjithë të mirat, sipas medias italiane Corriere. Berlusconi i ka dhënë ish të dashurës së tij 20 milion euro si shpërblim për prishjen e marrëdhënies së tyre. E si të mos i urosh gjithë të mirat një burri kaq fisnik që të lë 20 milion euro si dëm shpërblim për trishtimin që le pas ndarja me të. Berlusconi, 84 vjeç, tashmë ka nisur një lidhje me deputeten 30 vjeçare Marta Fascina.